personazhi i fundit këtë vit që mbaroi Bigu. Edhe nuk do të thon ishin gjanat edhe të vendosura, nuk më morën. Do jeti që thye më herët apo ashtu ishte? Jo, ashtu më thirrën, në atë moment më thirrën. Në fakt, nëse kisha shumë me kisha dashur me hi më herë normalisht, por në atë moment që më thirrën kam hi. Se ishte këtë vit domethën nga siç e kena po donga kanë ekstremisht interesante. Edhe kishte edhe avantazhin që normal e dishte situatën për jashtë dhe shumë gjanat mi paramenu ma mirë, kur para se me hi aty, po ishte dezavantajit që njerëz ishin afeksionu me personajet dhe ishte efshtirë, do me thanë, me kryu një farë realitetit, u marë për asyqe dhe i kishin genë 3 muaj me njëni tjetit. Jo, kjo ka kënë dezavantajit, por... Dhe kështë e bodi që ka ndryshe? Jo, me thanë drejte, nuk ka se... Atëherë duke është falco, atin s'kam dosh kur me dalë prej vetës, se normal me dosh me kryu, lajme me dosh me kryu, skandale, ashtë e letë, adin, po kam dash gjithmonë me rujt këtë personalitetin tëmë, s'kam dash diçka me bë, diçka jashtë vetës. Qa këshile do jepje gjithë atyre që planifikojnë apo duan t'jem pjesë reality show? Rëndësia është, dhe me thonë, varët masanajt e personajt, po duhet me rujt qëtësinë, duhet me kuptu si është diçka, se kur futësht aty, është një presion shumë i madhe dhe harën realitetin njështë, harën që jeta ka me vazhdu, edhe në duke si kur kjo ka me kenë realiteti për gjithmon. E duesh me kuptu që janë, ke edhe një jeti është, edhe duhet me kuptu që ata veprime aty mund të lanë edhe pasoja, si thaj ti. Edhe mund të lanë shumë pasoja edhe që mund afektojnë nështë edhe me dhite me rrath. Që duhet me kuptu, me kenë vetë vetja edhe mas më mundu me bo diçka që sje, se duke, e vrenë publiku kur je falco, e vrenë kur është e sforcume, kështu që besa kja kishte kënë kresore që i kisha sugjeru njëzë. Si e në raportet sot mes asaj familje që njerëzit mësohen të ashohen në një reality show, në për të dyja që ke qenë, flet me të gjithë pa përjashtin? Po, përgjithsisht po, nuk e se ka mojtë shumë në i relat ofert, normal se jetë atë donë, thashtë, dhe kja pjesë stomatologjisë anë kohë. Edhe nuk kam pas mundësi me kenë shumë i përfshim, po kur kena event e gjana normal, ri, shumë ofër se aty përshamu si që kam najo në 25 dit, ashtë si me naj 25 muaj, adin se i 100% i fokusum të ata persona dhe të realitetet aty mrena. Edhe është një farë, më dhe nësikur ki kry një farë luft e bashkë, adin është një farë diska që të lidhë. Po kja është normal, respekt kam për gjithë shumicën e personave aty, edhe kam rrit një mardhanjet mirë për gjithësisht. Shpesh herë thuhet që personalitetet e njohura, po njerëzit me famë, të çfarë do lloj fusheje, janë për shkak të pikrisht famës së tyre, janë edhe një farë lloj targeti që disa tipe të femrave i ngacmojnë më shumë, pra tërhiqen pas tyre. E ka ndodhë kjo Gertit pas famës së shtuar mbi supe, anash stomatologjisë që të kesh mesaje më të shumë ta prej femrave dhe të të shohen më shumë si Gerti i reality show-e se sa të njohen atë anën të ndë. Normal, është normal e se thash, si në fillim, afeksionohen njështë nështëta me figurën, adin e shofin në personaj 360 gradë dhe në dikuj që i pëlqen edhe marë shumë. Se është edhe një aspekt tjetër, edhe detyrimisht edhe për shikueshmërin që ka pas, ka qenë ekstremisht e madhe, edhe normalisht ka pas shumë ma interes në këtë aspekt. Pra ti me këtë qëtësin ke qenë kështu gjithmonë, a? Po, jam mundu gjithmonë me kenë i njëti personet, dhe nëska mdojshtë, moshtë me bëti qka për famë ma shumë, ose ti qka me marrë vëmendje ma shumë, se normal, ata, se s'ka, thone, s'ka reklam të keqe, por s'ka mdojsh vetë me marrë reklam të keqe. Shku ka kënë paka shumë realitetet. Okej, po qëfar bën Gerti në ditët kur nuk ka obligime ndaj punës, qoftë nga ana e stomatologjistë, qoftë në një photoshooting, si është një ditët ti në Tiranë? Mu përshamu pëlqen shumë natyra, sidomos edhe në si thajet e ti në Kosovë, në Shqipni kena shumë natyrë. Në mrekulushme përshamu, sidomos në Shkodër njerë, që jam për Shkodrët kena... Shumë vendë, kena Liqenin, kena Malet, që është Thethi, që është që vazhdanë Malësia, Rugovë, dhe me thonë, që është edhe këtu paka shumë e njëta natyrë. Natyrë është gjaja që më pëlqenë ma shumë e bo, pasaj sportet, normal, palestra, futboli. Këta në gjonat kresore që baj, ose edhe mund të ledzoj për shamu normal, miqë. Këta në fokusi kresore, dhe me thonë, kërë kam kohë lirë, është diçka me bo, diçka natyrë, që të sanë robin. Përmende Shkodrën e për Shkodranët, si ti, ka qenë edhe një Shkodran tjetër pjese Vigut atje në Shqipëri, që mori vëmendjen edhe këti parës fundmi edhe me premjerën e filmit që kishin edhe në Kosovë. Luizi që rastisi të jetë, në fakt ti e dije, po aji nuk e dije që ti e djali i mësuesës të ti, a? Jo, në fakt, asin se kam di. Asin se ke di? Jo, ishte
një surprizë bile u habdita në atë moment s'pa disha si me reagu. Më thonë, nuk e kisha diskutu as me mamin atë. S'kishte thënë? Jo, nuk e kisha ditë. Edhe u habita shumë, domethënë, edhe nëse edhe taja videoja që e kam parë mbrapa, dallohet domethënë, s'disha çfarë më bë, edhe nëse thosh si ka mundësi si u ndërlidhen se edhe tash po edhe kur sidomos kur hinon Luizi u shifte si zot, atë edhe në Shkodër ishin gjithkund banderola, posterat Luizit, atë edhe s'ma mori mendja që po ndodh kjo ndërlidhje, edhe ishte shumë e çuditshme edhe nga ana jeme. Do ta shfrytëzoje ndryshe po ta dije përpara? Jo. Apo a ndryshoi diçka pasi e kuptuat? Ndoshta mund të ketë ndryshu, po jo, s'ma merr mendja specifikisht, po nuk e kisha për dorë, se është një diçka që është shans kur e mendon, është një diçka që sa se ke pas ndur, thjesht ka ndodhur, edhe gjanët nuk kanë pas ndaj merit me pak fjalë më gjë. Ja s'kam dosh kur domethënë me përdor gjanët që s'kam pas merit. Okay. Që s'besoj që mund kishte bë ndaj ndryshim. Okay. Dalim pak dua që të prek gjitha nga pak, me qenë se nuk i dihet edhe pse the do të na vesh më shpesh tashmë në Kosovë, uroj edhe të të kemi edhe në performatet të tjera tonat. Por vetë fakti që çka do të thua publikisht, ajo gjithmonë mbetet edhe njerëzit mandej e kanë atë kurreshtin hala më të madhe të dimë edhe nga ana private më shumë për Gertin. Vazhdon të jesh në lidhje apo si është statusi? Po, kam, domethënë, në vazhdojmë e kanë lidhje. Domethënë kam kanë një farë mënyrët, një kam pasi shputje të vogël, po kryesisht tash domethënë shumicën e kohës, ka shumë vjet, janë bërë disa vjet që vazhdojmë me kanë lidhje. Ka pas sa thashë them edhe ti ma konfirmove me këtë shkputjen, u shkruante se e dashura jote po xhelozonte për shkak të afërsisë tënde me Jorin, kishte diçka të vërtetë në këtë? Jo, s'ka kanë se domethënë qysh para i kam bërë për shkak se kur kam hjetë normal, jam mundu me kriju situata që më shumë në shtëpi që njerëzit me fillu me fol, që me kriju intriga, që ndoshta me bën njerëzit për shembull me folmë në shtëpië që me hell jashtë pistes, sa kupton, edhe njerëzit bëhen mësnaj pak më mundesh me e përdor në avantazh, edhe me Jorin domethënë kena diskutuar disa herë këtë gjë që kena më përdor, edhe besoj ka kanë dukshme se normal personazhet në shtëpi se kanë kuptuar, po ju jashtë e keni pa. Se mund ta kemi diskutuar disa herë këtë gjë. Pra kjo shkputja me të dashur nuk ka të bëjë me Jo. Me arsyet nga brenda. Okej, tani jeni mirë, jeni në rregull. Po, mirë, domethënë ka për kohu që ka kanë pak a shumë aja periudha që jina unë aty, po s'ashtë se ka pas lidhje, s'ka pas afekt kja. Okej, për këtë jemi këtu me i hudhë poshtë disa spekulime, me i dhënë ca dhe të vërteta. Po, s'ashtë persone e në fakt, adin se sidomos jam shumë transparent këtë aspekt, dhe nuk kam dosh me bëkur në gjonë maskrave, kështë që i ka ditë të në gjonët. Ne kuptoj. Ajo vetë zëtë që të mos jetë shumë... Po, edhe ja, dhonë që nërmaj, ka një arsye që quhet jetë personale, dhe më thonë, duhet mu majtë personale. Oke. Që s'kam qefë, dhe më thonë, me pas diçka që nërmaj, detyrimisht mund marrët vesh diçka, po personalisht nuk kam qefë me bo publika gjo. Oke. Mirë, për fundu, ashtë më tregosh pak edhe për pjesën edhe e foljem më përpara që je ende në diskutime për ndo një projekt të mundshëm, po cilat janë synimet? Mandej ta shohim nëse na përkojnë me realitetin edhe bëhen. Po, për shembull, synimet janë diçka në televizion këtu, se më pëlqen për shembull me bë një formë ndërlidhje. Kam edhe ofertë atje edhe këtu dhe duhet me e pa një mënyrë që mi përfshi të dyja, se normal pëlqen thash, si më pëlqen realiteti këtu, më pëlqen edhe realiteti atje. Edhe me pas në televizion diçka konkrete, do me thonë që me mujt me ba dhe një farë ur lidhë se kultura është normal që edhe vete kam tendencën që të thash më pëlqen vendin këtu, edhe me pas me pru dhe perspektiva tjera që jena ta njëna shqiptar, po një perspektiv prej nga ana tjetër, do me thonë. E kja është arsyeja kryesore, po pastaj mune me pas edhe të gjatë kosë për shamull që i tjem këtu mune me nda dhe pjesën e stomatologjisë me bo bashkëpunim. Jam edhe për këtë punë isha në diskutime dhe që e ardha këtë herë. Pram, një farë zhvendosje të Gertit mes... Po, asho është ideja, dhe më dhënë të shësa bëhet, ta shofim që duhet me kanë edhe kushtet të përshtashme. E, kuptojmë. Mirë, uroj që të bëhet ashtu si shti e planifikon edhe si që është më favorshëm për ty. Po në një eksperiencë tjetër, të dytë do të bëje me reality show? Ashtë pak shtirë, adin se është sikur është shkputje ma dhe në ata momente, po edhe mas shkputjes, vjen një shkputje tjetër që duhet kjeti sa obligime në media, edhe personët dhe më thonë fillojnë e pysin shumë edhe është një farë, një lojst, nuk e nëjë stresi malë, po është një stres që duhet me dhonë përgjigje njërëve. Edhe si di, adin nuk kur mas me thonë jo, por nuk e shafë pakten një të ardhme të ofër, diçka të tjilë. Se konsumohet personi, adin se
nuk ka se ban, për shembull, jena të bë bash një pyetje, domethënë përgjithshme për jetën, kështu atë bën pyetje specifike për këtë situatë, komenton këtë situatë, si mendon për këtë situatë, atë bëhet sikur prioritete jetës tënde. Të marr parasysh që kam ambicie me disa gjëra të ndryshme, nuk e shoh veten momentalisht atë. Në atë aspekt. Por i zgënjur nuk është që je, ose nuk mendon që të është bërë ndonjë padrejtësi diçka nga brenda. Shumë mirë, jo, shumë mirë, domethënë jam habit, domethënë sa mira perceptua edhe në Kosovë ekstrem. Në Kosovë kanë shumë, domethënë akoma vazhdojnë. Kishë ndonjë eksperiencë gjatë rrugës me njerëzit me shtetarë? Po, shumë, edhe këtu, domethënë, po, u nalshin shumë shpesh, domethënë me fol, me thon bravo, me bë foto, me mua që kur erdha, domethënë, në fillim para pak muaj